Zëdhënës i policisë në Prizren, kapiten Azir Berisha, bën me dije se mbrëm në orët e vona të mbrëmjes, policia në Prizren është njoftuar për një vjedhje të rënd, e cila ishte raportuar të ketë ndodhur në shtëpinë një qytetari në fshatin Piran. Si pas raporteve hetimore, thuhet se në intervalin kohor prej orës 20-20 minuta deri më 22-30 minuta, dikush kishte hyrë në shtëpi dhe në një dhomë kishte marrë 100.000 euro dhe një qafore të artë. Policia ka kryer procedurat e kqyrjes së vendit të ngjarjes dhe ka nisur me hetimin e rastit.